Por e kthehem këtu në studio. Faleminderit shumë që vazhdoni të qëndroni me hashtag gjesi. Ne kemi live Prishtinën nga terasa e televizionit. 7 gradë Celsius janë temperaturat momentalisht, më të larta do shkojnë deri në 16 gradë Celsius, ndërsa më të ulta i kemi 4 gradë Celsius. Po i dëgjoni disa zhurma, po ju prezantoj me mysafirët e mi në studio. Është rubrika e me preferume, siç do të thënë, realizojmë Fat Love. Me mua është Ego dhe Piper në studio, të cilët pavarësisht racave të ndryshme janë shokë shumë të ngushtë. Edhe një detaj interesant që ke, që të që një zhurmë e jashtë zakonshme ke kurarë dhe në lift, sepse sheshin vetën pasyre, dhe ishte një spektakl i madhë që jo bojnë lift mes të dyve, me mua është, me ta është Rona Spahiu në studio. Ronë, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, e një lotë. Pajmë djerin shumë që e në studio dhe na falë pak për mundin që ta shkaktum që të marrë me të dytë. Jo, ta më puna është knaci që më keni ftu me marrë në studio, edhe është të për knaci që ka marrë edhe me këta dë, edhe ta është të shënë e halë akoma që këta dë mundën mi shkaktu bashkë. Okej, shto që pas prezentimit mundësh me ndajt pa presion dhe me lëshu, rinë në studio, s'ka problem që të realizojmë bisedën. Të regon pak s'ti e një ftu me të dytë, cilin e ke ma heret? Të dytë faktikisht më kanë arë befasi. Një konë dytë planifiku mi marë, Piper është tipare që e kom marë, ma ndi është Ego. Unë e kom një hotel për kosh, edhe mi kam pru faktikisht, edhe s'kam mujtë më kujdes për nartë e tyne për ta mu, edhe që ku jena sot. Që ku jena? Dë pej tyne. E fështirë, unë? Nëse donë, a i mundë edhe fështirësia, të bojtë në turi. Pak e fështirë është, po javlin. Javlin, në te për shumë. Po ma fështira është se jënë dytë halua shumë të vegjel. Po. Halua këllisha. A është e shpesht kjo kur prënare t'i bin kafshet dhe nuk vinë me i marë? është një fenomen që të ndodhë shumë. Onë të është nuk mundëm krejt me i marë, po është puna që përkom shumë kërkesa që heje kom një qanë, nuk jam të mujnë më kujdes për ta, a e din dikën që mund me bleu, se dikën që mund mu adoptu për ta, e si dhe mos gjatë kohës pandemisë. Se jemi kohën t'izolume dhe ma ndej normal mas mirë të hajde për marrë një shok, ta mon shok, kanë marrë qanë dhe ajo jo mundësia socializimet, jo ljargime ndaj prënarve ka shkaktu që janë me shumë probleme, edhe ma ndje kam kuptu që hej prit, nuk o ka qa që e letë me majtë qanë, s'pedu mu. Edhe është shumë shumë keqë, shumë një fenomen një keqë që jam të e po që të ndodhë shumë. A ho ka shumë stres dhe angth të kafshët kur bëjnë ndrimin e prënarit, sepse pak ndoshtajmi të dukum të kjo pjesa keqëm emocionalisht e përjetojnë kafshët? Është e marrin shumë traumatike, ta është imagino, jam su me një familje dhe në fondë që e familje pelëshon, një qka që nuk është sen mirë dhe nuk është që e përjetojnë të për mirë kështë, hajde në nësë. Falim deri, Donar. Edhe ma ndihë që ka ndodhë mas shumë të është që e me një familje, ma ndihë tjetra, ma ndihë tjetra, të ru një kështës i kokëllavitet këtë komplete dhe muhet me rezultu dhejtë e depresione dhe momentin që hën kështën depresion është pak problem me dalë pesaj. Po, e duke i ditë këjto informacion e ronë, empatia e ma dhe në drejtë kashve, arin deri në atë pikë sa me i marë kashve dhe me adaptube dhe mos me i lonë në një situatë kjece. Fiks, është, po është shumë interesant, se mund një është që më njojnë e dinë që unë i adhuroj kashve të mdoja, që janë të mdoja në këtë rast, sidomos pitbullat. Kështë që kur unë e kom po vetën që jom të ulidhë te për shumë me qëto, me një minimal tis, jom të shudit shumë, edhe momentit që ma ka bo të ashtë ish prënarja vetë, nuk përmoj me mojt, veç mu ka dok që it's meant to be, u kun tamën e jamja. Këto vla u lidhë të për shumë me to, edhe ma ndej i njëti se në ka ndohë edhe me prënarën e këti, s'ka mund më kujdes, a pedone, pedona, edhe tjeshti keme marë. Tregova që janë të shoqënueshëm të dytë, e qojnë mirë me njërë tjetën sa patë mundësi me pa drejtash, pa vërsisht janë raca të ndryshme. E qojnë fenomenal me njërën tjetër, nuk kanë mahnit, se këta duhe ka njërën tjetër në para se më botë tamën vlazni, pishuji. Edhe koha që kalojnë bashkë është një sen të për interesant. Kjo është shumë vokal, po kjo është shumë i fuqeshëm. Ta është do këtë edhe si qenë pak ma i fuqeshëm. Nëse kjo le, kjo kam i shku gjithë mbrojtje. Edhe qka do që bojnë, bojnë bashkë me njërën tjetërën. Kjo është pak natyrë ma e qetë, pak ma dinamik. Edhe momentin që kjo i ki largohet pak prej meja, kjo shko në mërë edhe bjën të onë. Êshtë diçka që shumë pëlqen të lidhja që kanë me zvetës. Mundëm pa njërën tjetërën. Mosha e tyre cila është e sakt me Piperin Ronë? Qe, urna. Cila është mosha e sakt për me të rësant? Kjo është një vjetë ashtë, ajo është 9 mujë i bënë edhe pak. Do me thonë 8 mujësh është. Kështë që du të haluajën papis, du të klysha. E fështirë, nështë da të rëgova mënyrën se si organizohet ecja, dita me ta, por financiarisht?
Momentin që të vendosi muar, që nuk e dhja boj këshur mirë. Se nuk është që jetu e marë një libër që veç kemi lume një vend. Është financiarisht lypjen shpenzime, se lypjen tretmane veterinare, lypjen mandej mirë bajtje, lypjen shumë e shumë sene tjera. Ko lypjen shumë, obligim është shumë i madhë. Kështu që kur e merë një qenë, atëherë komplet jetën të ja përkushton atyne. Teknikisht komplet jetën të ja përkushton atyne. Edhe veç në fond është një që e merë, atë redaksimin që e merë pe tyne është priceless. Së mund është me kur gjë heq me ndryshu, do me thonë. Që është janë që është nushë me qenë tjere nda cak, të posh kur erdhe për intervist, në rrugë me ta, janë që është nushëm kur kalon të një qenë nda cak, si reagojnë të regëm? Janë shumë që është nushëm. Ato asë të mos e kom su prej fillimit, se onë edhe në pjesën ku jetoj edhe ju është qaj, edhe u konë të rëndësishme për mu që qenë që i kam me kalu mirë edhe me qenë nda cak. Ka rrasi që për shambull dë qenë nda cak nuk është që i dojnë shumë, po më ande onë e di që me reagu, e di që me njëherë mi largu, edhe... Por tepër trolla janë ato ndodhim. Për gjithsi, jenë perfekt. Më ka ndohë me tufa që janë venda cak një qita dhe s'kom pas skor problem. Antarët e tjerë të familjes a janë po ka që të afruar me kafshë të ca dhe ti? Shumë kanë befasu. Për babin e këm ditë që i dënë tepër shumë. Mami e këm ditë që ju pëlqenjë, po jo dërin që të pikë. Tash që i kena marë dhe këta që janë tontë, komplet familja vëmendjen e kanë këta si beba, do me thonë nësë mesëm të bërtinë për shpe ego, pajpi, që veç mi pas ofër neve, është, më kam befasu për të mirë. Ronë, duke qenë që mire është dhe ke profesion këtë pjesë dhe ke hotelin, ndoshta përkosh me nga të rgu pak, ndoshta ndo një mesaj për krejtë së bësej që duke bërë këtë punë, shë gjithë shka, edhe ndoshta ty lifar pronari që nuk e ka kujtesi në dur ndaj kafshve dhe qenve specifikisht që i bin atje, që ndoshta një mesaj për këtë ata që i mbajnë dhe nuk din me i mbajt. Tashtë, unë i kom dy probleme kryesore. Kure marin, e kujdesin si për fmi për ta. Edhe ma ndej i vin, okej, nuk e të mgu, pëse se të mgu qenë, ose të ulirë shumë, ose të e bua ta. Kafsh është kafsh. Unë gjithë e thëma ta. Kafsh është kafsh edhe e lypë kujdesin e sinit kafshës, jo sinit i njerët. Natyra e kërkon që ashtu. Ju lutë nga mos i meni qente edhe mi majnë nënstop në përdur, ashtu nënstop... Si aksesor. Si aksesor edhe si beba. Qeni nuk është bebe. Se ma ndi ndodhen shumë probleme me qenin. Është separation anxiety. Është kjo, është ajo, lehja, qajtja, depresioni, momentin që ndohet. Dësene që njerës nuk i marin para asysh. Edhe tjetra, trajnimet janë primare. Po trajnimi me dhunë, ku që shesh. Onë këmë shumë e shumë rase, po ma ka kafshu fëmin. Fëmija si ka po kur që, po po ti ke bo para se mi bo fëmija. Momentin që qeni anise dhe jam shumë ftyrës, atër dorën e merë si armë, nuk e merë si mjetë për gdhajs. Edhe fëmija i afrohet, qeni është pak ma i fuqeshëm edhe është për me mdojt vetën. Trajnimi i dhonë shumë edhe... Sjellit njërzore ndaj kafshve? Sjellit shumë njërzore ndaj kafshve. Vetë që kafsha është kafsh, kredi abaj, kafsha është kafsh. E pas në një video që është bo virale në TikTok kur një pronare puth të qenin, edhe u rezultua me një kafshim shumë të rrezikshëm, sepse thotë që puthja nuk është sjellje e kafshëve, nuk është sjellje e qenëve, është sjellje e njerëzve. Kështu që ka njerë kjo ngatrimi din me rezultu në... Fix. Ashtu puthja përqafime, natyrë përqafime të qenë, përshamon me kape me përqaf egon, e merë si kur, okej, po sulmona. Se momentin që kafsh të qenë këtë rast, sulmon njën me tjetërin, i vendosin durët në kratë njën i tjetërit. Edhe janë dë gjuhë trupore që njerës i marëm si përgdhelse, po kafsht i marëm si rezik, që ajo, edhe veç do të edukohë, thjesht, gjdo prënarë që do me marë qenë, edukohë në rrasën që ti po do me marë, edukohë në mënyrën që shte do të mi trajtu ata, edukohë në atë informata, gjuhën trupore, qenë që ka se qenë nuk folë, po qenë i tregonë komplet me gjuhë trupit, qka po do në, qka ka me do është, qka po të përret, kështu që veçaja, edukohë informohë shumë para se me marë një qenë. Se duke t'ju në gjuherët edhe ego janë njështë këtë gjumin e dytë të mëngjesit. Ronë, falemderi shumë për këtë visejt, falemderi shumë për informacionet, falemderi që erdhe dhe të munduam kështu me mëngjes marë me dytë se pas sa e fëtire është, që që e vlerësojmë shumë që na o bashkan gjitë në Pet Lovesat. Falemderi shumë ju për ftesën edhe është knaci më konë këto me juve sot. Falemderi. Ishte kjo biseda në studio me Rona Svahil në kuadër të Pet Love.
Un po e lodha pak me Prishtinë, po e shoh kam brapa në televizion, temperaturat janë 6 gradë Celsius mentalisht, e më të larta ato në shkollën deri në 16. Po e lodha pak me Prishtinë dhe kthehemi vazhdojmë hashtag.